Krahas kualifikimeve të stafit akademik rëndësi të veçantë Universiteti i Gjirokastrës po i kushton edhe përgatitjes së studentëve për tregun evropian. Endri Kokalari është një prej studentëve që ka përfituar nga programi Erasmus Plus, duke fituar një eksperiencë të re në një nga universitetet spanjolle. Pata mundësinë e një bashkëpunimi që ka shkolla me universitetet europiane të Spanjës në rastin ton për programin Erasmus Plus, na u dha një mundësi e një ndrimi eksperiencash për 3 muaj që ofronte programi dhe neve qëndruam 3 muaj në Spanjë. Atëherë aty ishim të ingranuar me stilin e jetesës studentëve në Spanjë plus mënyrën e shpjegimit në universitete si funksionon të paka shumë, sa e vështirisht e shkolla në Spanjë për studentët. Patëm edhe sigurisht ndrim eksperiencash në aspektin mënyra, kultura e tyre në krahasim me kulturën edhe Ballkanit të Shqipërisë që jemi ne. Mendoj që për gjithë studentët që janë pjesë e universitetit e që Remsha Bej dhe Juve, kjo mundësi do ishte një mundësi pozitive si në aspektin e marjes një eksperiencë të re, por edhe sepse si program është program i njohur në tërë Europën dhe është plus për studentët. Ndoshta tek neve që ndronë akoma e mënyra e studimit strikt, ndryshe në Europa, janë ndoshta pak më, profesori janë pak më tolerant, por që sa do, diçka duhet të jetë me kufi, jo edhe shumë e lishme për studentët. Por brenda aktiviti akademik, numërohen 15 studentë që janë bërë pjesë workshopeve të organizuara nga programet Erasmus Plus dhe IPA. Ne kemi shkruar një sër marrëveshjes ku studentët tanë po bënë gjithnjë e më shumë aktiv në universitetet e Europës Perëndimore, me të kunifen me programet e studimit, kunifen me mënyrën e aplikimit për të gjetur vendin e punës, me kunifen me laborator modern, dhe këta studentë të cilët kanë shkuar sidomos në Francë, në Spanjë, në Poloni, dhe tashmë së fundi dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të kenë mundësin që të njifen më konkretisht mënyrën se si aplikohet për të gjetur një vendpune, por me të gjitha për të njofur me kushtet konkrete se si operohet në vendet e bashkimit europian për të gjetur një vendpune në bazë të kualifikimit që ata kanë. Dhe me të gjitha këto shkëmbime ose vajtje ardhje të studentve ndikojnë në perfeksionimin e gjuhës ku ata shkojnë, natyrisht që jo çdo lloj studenti mund të shkojnë në këto workshope, për arsye sepse në radhë të parë studenti duhet të ditë paktën minimalisht njërën prej gjuhëve të bashkimit evropian, pra si të nësë anglisht, spanjisht, italisht apo gjermanisht. Këta student që shkojnë në këto universitete janë kthyer andeja me një uri shumë të rëndësishme dhe mbi të gjitha këta student kanë pasur vlerësime maksimale nga pedagog dhe stafet pedagogjike të universiteteve ku ata kanë shkuar. Për këtë ne na kanë dërguar edhe email e falënderimi në këto universitete për paraqitjen dhe performancën e studentëve tanë. Mjaft të kënaqur nga studentët tanë kanë ngelur edhe Universiteti Janinës, pa të pak studentët që kanë kaluar atje për të kualifikuar, sidomos për ciklin e tretë studimeve të doktoraturës, të cilët po japin një kontribut shumë të madh jo vetëm për zhvillimin e shkencës në vendin tonë, po edhe në aty ku po shkojnë. Ata kanë një performancë të jashtëzakonshme dhe stafet pedagogjike të atijshme janë mjaft të kënaqur me studentët tanë. Një shkollë verore po organizohet edhe nga Bashkëpunimi i Fakultetit të Historisë Filologjisë në Universitetin e Tiranës dhe Fakulteti i Edukimit dhe Shkencave Shoqërore në Universitetin e Gjirokastrës. Pjesëmarrës janë jo vetëm student, por edhe pedagog të dy universiteteve. Temat e trajtuara janë rreth historisë së Shqipërisë dhe kryesisht periudhës së regjimit komunist.